për të vdekër. A? E dikush është në rrezik tani për të na lënë. Për t'ja mbajtur arkivolin në krah. Kush? Shumë nga shumë, he. Ky me bluzët barës. Kumo kisha, po ta sa ky me rrëmë shpije. Garë shofë më rrëmë kevjo, që e të thonë më shumë. E pa, ma i thonë që. E. Ma i po ta sa ky o vla im, e ti si është. Unë e kevjo li të shkojmë finale. Unë jam gjysën finale, po. Tak, pas ta thofë të armin kevjo. O kevjo, mos janë një vla i ta të me rrëmë shpije. Aman, se e kam fiksim o kevjo të rrëmë. E ka fiksim jetën, aman. Nane motrë. O kozak, o kozak. Tonë, qëta është që kam bërë lek me vdekë, që i amotë. Të loqit, o...